Mbrëma, miq, zonja dhe zotrinj, në këtë të mërkurë të datës 7 vjetor, ora shënon 23:03 minuta. Unë jam Rezar Xhaxhiu, ne do të qëndrojmë bashkë edhe pse startojmë sot me 30 minuta vonesë. Pak përpara keni ndjekur Bësh Ekonomi, ku është folur gjerësisht dhe me shumë të drejtë për fatin e mishit që ne konsumojmë në tryezat tona. Mirë, ne nuk do të flasim për mishin e kontaminuar, ne do të flasim për një tjetër problem, çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh dhe çfarë pritet të ndodhë me fqinjin ton në përtej detit. Do të shkojmë për të parë zhvillimet politike të Italisë, e cila u trondit mbas referendumit të së dielës dhe vijon të jetë në lëvizje në klima politike, por dhe jo vetëm. Në orët e pasdites presidenti Mattarella pranoi më në fund dorëheqjen e kryeministrit Renzi mbas votimit ose mbas seancës në parlamentare. Por çfarë ndodhi me fqinjin ton ditën e diel? Ashtu sikundër Brexit dhe zgjedhja e Donald Trump si presidenti Shteteve Bashkuara të Amerikës, edhe rezultati në referendumin e Italisë, fqinje ishte një surprizë. Dhe imagjinoni një pjesëmarrje 68% të italianëve i thanë jo reformës kushtetuese në masën 60%. Një shifër jo e pakët kjo. Por çfarë ishte në vetvete joja e fqinjve tanë? A ishte ajo, të themi, një revoltë popullore anti-establishment, si kundër ndodhi në Amerikë dhe në vendet e tjera? Kjo mbetet për t'u parë në ditët dhe në muajt në vijim. A ishte shprehje disa jove të ndryshme, pra jo joja e madhe, por disa jo të tjera të segmentizuara, brenda jo së madhe të italianëve? Për shembull, a ishte jo në kundër qeverisë dhe kundër qeverisjes Renzi, a ishte vota e së dielës një referendum mbi keq qeverisjen e tij, apo mbi disa probleme të tjera të mprehta, të cilat edhe pse nuk duken mbi sipërfaqe, vijojnë të jenë një gur Sizifi për italianin e thjesht, për taksapaguesin e thjesht italian. Fitoria absolute e votës duket se kërkon një interpretim tjetër, një interpretim të ftohtë, ekuidistancuar. Për këtë unë kam thritur sot, në një bisedë, një njohës të mirë të politikës italiane, sepse ndani jetën e ti, midis Italisë dhe Shqipërisë, është një analist i holl, ndjekës i mirë i atyre që farë ndodhin në vendet fqinjë. I themi mbrëma Dritan Agjiret, tanë mi mbrëma mirë se je bashkuar. Pëzirë një kaqë masive vota jo e italianëve? Një vot e rëndësishme për Italinë, po për gjithë Europën, për gjithë kontinentin. Një jo decizive, një jo e Milanos, Milano civilizuar, Milanos kozmopolitane, të Milanos të shkolluar, të Milanos elitare, të Bolonjës elitare, një vot që ka segmentuar totalisht politikën italiane. Dhe duke segmentuar politikën italiane, ka segmentuar totalisht politikën europiane. Mi, po, duket se ka një paradoks. Nëse do të shikojmë Renzin si kryeministër në këto viteve fundi, duket se nuk hynë në figurat e establishmentit tipik Europianë perëndimor. Pse u ndëshkua kaq keq? U ndëshkua sepse nuk arriti të kuptonte strategjinë me formën e arritjes nga strategjia tek formula e zbatimit në popull. Italia për i vite shkalon një krizë të rëndë shoqërore. Sidomos në bazë vitit 2000. Ç'do thotë kjo? Kjo është një krizë që fillon nga konsumi. Okay. Konsumo, ikim për në Londër dhe marim një avion që kushton 20 euro. Po. Marim rastet e shpenzimit të spezës që bëjnë një familje të thjeshtë. Po. Konsumohet 20 euro. Çmimi i një familje tip me 4 persona për të marrë një kredi bankare dhe për të shlyer atë kredi bankare nuk arrin dot në fund të muajit. Premtuan kur Italia u fut në euro me çmime jo të avantazhuara në kambjo, në ndryshimin e monedhës, u premtua që do punoni më pak italianët dhe do paguheshim më shumë. Po, kjo gjë nuk ndodhi. Kjo gjë nuk ndodhi dhe nuk ndodhi për shumë vite, për një dekadë të tërë. Një dekadë shumë, dy dekada janë shumë. Njerëzit të ndëshkojnë me votë. Mund të gënjesh një herë, mund të gënjesh dy herë, mund të gënjesh tre herë, por nuk mund të gënjesh përjetësisht. Ju mendoni se ka shtëruar kapitali politik i Renzit, pra apo drejton të Renzi, të pak të në këshu thonë disa analistë që nuk falin italian, po drejton të Renzi një partit të personalizuar dhe të presidencializuar?
Partia Demokratike, Partido Demokratiko, mm-hmm. të kuptosh atë parti, duhet kuptosh fundin e 89-s kura muri Berlinit. Po. Ka një datë shumë të madhe, 9 nëntori 1989-s. Me rënjë ati muri, ranë disa barira ideologike. Aha. Fundi atyre barira ideologike fragmentizoi edhe këtë parti. Me një pjesë shumë të rëndësishme të komunizve, të ish komunizve dhe një lidhje të ish demokristianve. Sakt. Renci vinë nga familja demokristiane, është një scout, djalë i ri, po. E fillon karrierën e tij në Firenze, një qytet i rëndësishëm, jo shumë i rëndësishëm, i rëndësishëm, bashkije... provincial, merë një status quo nga Zoti Obama, nga mbreti botës, ku lançohet si një nga kryetarët e bashkive më të suksesshëm në botë. Në atë moment, fillon lançimi i tij politik. Ka qenë një nga papabilet si emër për moshën, për formën e komunikimit, është i majt, por ndjek linjen berlusconiane. Si politikisht, po dhe mediatikisht. Okay. Është një mjeshtër i komunikimit. Dhe goditja e madhe që psoi Renzi ishte, për mendimin tim, ndoshta edhe një fotulluk i tepruar me mediat. Flitet shumë për këtë formën e tij autokratike brenda partisë. Njëri 40 vjeçar, këta senatorët e vjetër, D'Alema, Bersani, nuk ta falin. Nuk ta falin sepse kanë drejtuar një parti prej 20 vjetësh, 30 vjetësh. Janë këta ushqit e vjetër brenda partisë që të vrasin edhe me një deklaratë 48 ora para votës. Dhe kjo gjë ndodhi. Dhe në momentin e fundit thanë jo, në momentet kur ai humbi thanë me një diplomaci në thonjza, që ne do ndihmojmë zotin Renzi për krimin në një, dhe me thënë, futje thike mbrapa shpine me edukat. Po, cili është sot problemi ti? Mbajtja bashkuar e koalicionit me partitë e vogla të qëndrës, të themi për një periudhë 14 muajsh deri në zgjedhje, cilat mund të jenë lëvizjet dhe strategjit politike të partisë demokratike dhe të Renzit? Është një ujk politik. A. Është i ri, por ka një intuit politike shumë të madhe. Bravo. Në të nxehtë, arriti të deklaronte që nuk mendoja që më urrenin kaq shumë. Po. Nuk e kishte për popullin, e kishte për elitën brenda partisë, e kishte për establishmentin e Partisë Demokratike. Sakt. Është një politikan i goditur, por është në këmbë. Kështu që në muajt që do vinë, do kërkoj që të marrë përsëri sekretariatin e partisë dhe do kërkoj këtë shumë shpejtë, sepse ditët që ikin dhe momentet që i kalojnë mbas duar nuk kontrollon partinë. I duhet sa më shpejt një kongres i partisë. Dhe do kërkoj që të marrë partinë sa më shpejt. Tani çfarë po ndodh? Mbas dhënies okay të Matarelës për dorëheqjen fillojnë konsultimet politike. Po. Për krijimin e një qeverie të re. Po. Cilat janë gjasat dhe shanset? Gjasat papabilit, zakonisht Italia kur kalon këto kriza institucionale. Po. Zakonisht në momentin e parë në dorë arrin tek njerëzit që janë teknik, njerëzit që vinë teknicenët. Ata që janë marrë ose kanë punuar në, zakonisht në forumet e Bashkimit Evropian, onë dikasteret, onë bankë qendrore, onë institucionet që kanë pas të bëjnë me Bashkimin Evropian, sepse është një vend që kanë 125% borxhe të borxhit vetë publik. Dhe Europa e kontrollon në këtë farë mënyre me teknicienët. Kështu ka ndodhur me disa kryeministra që kanë ardhur fillimisht si të panjohur në politikë dhe pastaj janë bërë kryeministra të Italisë. Mendohet për ministrin e aktual të ekonomisë, është një nga papabilit. Diskutohet për ministrin e jashtëm të ish qeverisë Renzi. Diskutohet dhe për zonjën Boldrini, që është president e Kamerës. Një nga papabilit është dhe Pietro Grasso, president i Senatit. Kështu që është një konglomerat idesh dhe njerëzish që janë në tavolinë. Cila ishte qëllimi? A ishte vërtet fakti që qëllimi i këtij referendumi sipas disave i Renzit ishte për një forcim të ekzekutivit në raport me legjislativin? Italia, të kuptosh Italinë duhet të kuptosh popullin italian. Sakt, shumë e drejtë. Të kuptosh popullin italian duhet të kuptosh mentalitetin, radikalizimin, konservatorizmin e popullit e familjes tipike italiane. Nuk e kanë shumë të vështirë të ndryshojnë. Që të ndryshosh mentalitetin e një populli duhen vite, duhet vite politik dhe duhet vite që të futesh në brëndësinë e kampionit tip familje XY. Nuk arriti do të shpjegonte këtë mënyrë të ndryshimit të ti, nuk arriti të shpjegonte materialisht dhe teknikisht, të pati kohën e durë për të... Por, reformat që kërkoj ishin thelpsore. Kërkon ulljen e parlamentarëve. Po.
kërkon ulje çmimesh drastike nga favoret që kanë pas politikanët nëpër vite. Italia vjen prej 30 viteve të fundit nga skandal mbas skandali. Ka rroga senatorësh dhe rroga kryetarësh komune që kanë çmimet stratosferike. Me çmime dhe domethënë me pagesa të padëgjuara në Europë. Kryetari i një rajoni, siç është Veneto, para 10 vitesh ka pas rrogë më shumë se Angela Merkel. Merrte 25.600 euro në muaj. E, vetëm në Itali mund ndodhin këto gjëra. Zonja Merkel 21.000 euro e disa. Sakt. Zoti Romano Prodi diku tek 19.000 euro në muaj. Kështu që këto ndryshime çmimesh dhe vlerash monetare tregojnë që ka pas këto favore dhe këto balancime ekonomike. Pra, ju mendoni se kjo që ndodhi, kjo joja, nuk është se do të ndryshojë ndonjë gjë të madhe, ëh? Për shembull, deputetët dhe senati do të jenë pa ata, ëh? Nuk është se do të në këtë moment joja e popullit është kuptuar si një jo për Brexit, për ndryshimet globale dhe mbi gjitha për frikën e të ardhmes. Cila ishte frika e ta? Cila është sot frika e ta? Ka ndodhur një gjë shumë e rëndësishme para 20 vitesh që anashkalohet. Me rënien e ideologjive, po. Me rënien e komunizmit dhe me rënien e liberalizmit, sepse ka dështuar komunizmi, ka dështuar dhe liberalizmi. Komunizmi dështoi sepse duhet të dështonte, liberalizmi dështoi sepse u mbur me humbjen e komunizmit dhe dështoi gjatë rrugës. Nuk arriti të kuptonte sepse kush ishte sëmundja e saj më e mirë për të mbijetuar. Ndonjëherë vdesim dhe japim shpirt pa e kuptuar sëmundjen. Nuk ka kuptuar akoma sëmundjen mbas 25 vitesh, 30 vitesh. Dhe problemi më i madh sot është merkatizmi. Europa po vdes nga fjala merkato. Merkato do të treg, treg, treg. Tregu i lirë. Tregzimi, po. Flitet vetëm për merkato, flitet vetëm për treg, flitet vetëm për konsum. Ky konsum global, që është rritur në mënyrë proporcionale, ka disa aktorë sot të mëdhenj që janë kalojnë për te Europës. Kemi një Azi që ka 3.5 milion banor. Po. Një rritje të pa imaginushme në një arë kohor prej 20 vitesh. Mbasaj datet 8 nëntorit 1989 mbas rënies së murit të Berlinit, ka një datë akoma më të rëndësishme. Është e vitit 1994, është në shkrimi i traktatit WTO. WTO. WTO ishte marrëveshje tregtisë së lirë botërore. Në atë ditë ka filluar fundi i kësaj që po ndodh sot. Duhet të thesh gjithmonë kokën mbrapa që të kuptosh se çfarë ndodh realisht. Europa ka probleme me rezorsat, me të mirat materiale, po mbarojnë. Ka kosto të paimagjinueshme, forma e interpretimit të një produkti që prodhohet në Europë dhe një produkti që prodhohet në Azi. Jetojnë si ne sot. Dikur një kinez në vitin 1985 harxhonte 20 kg mish, sot harxhon 50 kg mish në ditë. Saktë. Në këto data shifet ndryshimi, rritja e surplusit gati me 120%. Me thënë konsumojnë më shumë, prodhojnë më shumë dhe ky grafik do jetë gjithmonë në rritje. Okay. Është një grafik që nuk ka. Dakord. I rikthejmë Italisë, cila është sot frika e italianit? Juve përmendët Brexitin, çfarë lidhje ka mes frikës italiane dhe çdo gjë që ndodh me fqinjin ka lidhje. De Gasperi i thoshte që fqinjet nuk i zgjidhim dot. Ja, i pranojmë ata që janë, me të mirat dhe me të këqijat. Kështu që ka lidhje sepse në Itali jeton një komunitet shumë i rëndësishëm. Jetojnë gati mbi 2 milion italian dhe janë të dashuruar me Londrën, janë të dashuruar me kulturën anglosaksone. Ajo goditje e madhe e daljes, duke futur dhe problemet e Italisë, të strukturës së shtetit, të administratës, të papunësisë së vazhdueshme dhe mbi gjitha kulturale, janë probleme kulturale. Janë probleme që kanë një grafik rritje, ulje ose zbritje. Kështu që janë data që nuk mund t'i anashkalosh. Nuk mund t'i anashkalosh sepse një vend i rëndësishëm kanë qenë të dyja perandori. Impero Romaniko dhe mbretëria kanë udhëhequr botën me shekuj. Sigurisht që duke qenë dy kultura që kanë marrë nga njëra tjetra, dividumet imperum, dividumet imperum romak, generalet anglezë deri në shekullin e 800 e kanë ndjekur. Janë kultura që ndërthuren.
Deri në luftën e dytë botërore kanë qenë miq dhe armiq, një dashuri e padeklaruar. Mussolini deri në momentin e fundit, anglezët e nxorën jashtë loje politikisht. Anglezët dashuronte dhe anglezët e nxorën politikisht jashtë loje. Kështu që janë është diplomacia, është kultura, janë raportet humane, por është mbi gjitha dhe raporti njerëzor. Janë kultura që ndërthurën dhe janë kultura që kanë peshë në botë. Okej. Okay. Tanë, juve banoni, ndani, unë e thashë në fillim jetën tuaj mes Italisë dhe Shqipërisë. A mundemi se sot Italia e 2016-ës është në kuotat e saj në të ulta për saj përket në krizës, zhvillimit ekonomik, pasigurisë italianit thjesht. Si është sot jetosh në Itali? Jetosh sot në Itali është një sfidë. Është një sfidë si për punëtorin, është një sfidë si për studentin, është një sfidë dhe për atë që kanë një ndërmarrje. Është një sfidë dhe për politikanin. Sfida e politikanit sot quhet lëvizja pesë syje. Po. Një lëvizje që kur filloi e morën me shaka. Sot e studiojnë gjithë politologët dhe analistët botëror. E studiojnë me laps dhe me letër çdo lloj lëvizje. Çdo fjalë e tyre në letër dhe në komunikimin në Facebook, në rrjetet sociale studiohet me hollësi dhe ka strateg politik sot dhe nga Washingtoni që studiojnë ata se si arrin ata të marrin gati 60% të votës të jos të dielës kaluar. Kështu që janë data që analizohen me një kthjelltësi dhe me një ollësi dhe me një mpretësi pa të mbas ditës së votimit, sepse kur janë mbas votimit të gjithë janë të nxehtë dhe të gjithë japin deklarata, por janë Italia sot ka probleme. Italia sot probleme, ka probleme ekonomike, ka probleme të kaluarës, ka probleme politike në kuptimin e rikonstruimit të vetë partive kryesore dhe mbi të gjitha ka probleme leadershipi. Po. Kur Silvio Berlusconi thotë që lideri vetëm politik sot është Matteo Renzi, është person që para 5 ditësh mbi 60% referendumi. Saktë. E thotë Silvio Berlusconi është një shtyllë në politikën italiane. Te kjo vota jo, nëse juve keni informacion, është bërë një analizë kush e votoi masivisht jo, të rinj, pensionistët, papunët. Akoma nuk është bërë një. E votoi frika e emigrantit. Frika e emigrantit. Në Itali ka ndodhur një shok i paprecedent me ardhjen e fundit të emigracionit afrikan. Unë kam miq dhe njerëz të nivelit dhe mesatar, familja tipo e mesme, dhe njerëz të nivelit të lartë intelektual. Dhe më thonë, dritan, si ka mundësi, kur erdhët ju para 20 ditësh, ju strehuam, u munduam të ju rregullonim, por nuk pam të kju që të vinit kufje dhe iPhone, dhe të visheshit mbas 3 ditësh me firmata. Me sakt. Italianët janë njerëz që studiojnë çdo lëvizje me kujdes. Dhe këto gjëra nuk kanë ikur pa u vënë re. I shef që lëvizin në grupe dhe i shef me një snobizëm. Marrin nga shteti italian dhe Komiteti Evropian marrin 35 euro në ditë për person. Po. Një. Do të para xhepi apo këto janë para xhepi apo? Po janë para ndihmat të Komitetit Evropian. Marrin 35 euro në ditë. 35 euro në ditë, shumëzim për 25 ditë. Po, po. Çka muaj, çdo njeri shqiptar dhe i huaj e bën llogarinë se sa lek marrin në muaj. Jo vetë, por konsumi i përditshëm. Fjetja, ushqimi, ndihmat e tjera ekonomike, shtetet civilizuara që ndihmojnë njerëzit në nevojë. Por kjo ishte një nga goditjet thelbësore. Ishte një goditje e pa, do të thënë joja, ka qenë joja një nga problemet thelbësore që është ngritur ka qenë kjo. Një nga problemet thelbësore ka qenë shpenzimet e parlamentarëve. Vazhdojnë akoma marrin rroga të tmerrshme. Marrin rroga 15.000 euro dhe 20.000 euro në muaj. Një deputet apo një senator a vita? Një deputet merë nga 15.000 euro e sipër në muaj. Dhe iniciativa e lëvizjes 5 syje, kjo që ka bërë goditjen mediatike, është që këta kanë bërë para disa muajsh një iniciativë në Mosgaboj që filluan të reduktonin çmimin e tyre të rrogave të tyre dhe këto i dhanë në shërbim të njerëzve. Janë goditje komunikimi politik që godasin tek qytetari thjesht. Janë shumë i të thjeshtë, kjo vend tek zemra e madhe. Ajo zemra e madhe bërja të votën e 60%. Jo, dhe kam votuar qytetet kryesore. Okay. Jam kurioz, më flit pak për shtypin dhe median italiane. Dhe si u pozicionuan? Shtypi dhe media italiane, grupet e mëdha mediatike, Corriere della Sera, La Stampa, La Repubblica, Il Sole 24 Ore, këto janë katër dinastitë e mëdha mediatike, kanë qenë totalisht në favor të qeverisë. Okay. Sepse teknikisht ka qenë
një qeveri që ka punuar për ndryshimet radikale për këtë referendum. Dakor. Kanë qenë ndryshime konstitucionale që kanë pas një bazë logjike për të ulë çmimet e konsumit. Dhe shtypi sigurisht që intelektualet, editorialistët dhe në vazhdim shtypi edhe jashtë Italisë e ka mbështetur. E ka mbështetur sepse ka qenë ndryshimi që kërkonin Movimento 5 Stelle me Partido Democratico. Okay. Renzi po e bënde faktike, këta e kërkojnë, këta po kërkojnë të sjellin, ky po e bën. Por nuk u kupton nga njerëzit. Dhe kur s'kuptosh nga njerëzit, populli boton, të ndëshkon dhe mbaron filmi aty. Kjo është. Vota jo ishte më shumë jo në veri, po nga Italia mes me jugut. Çudia më e madhe ka qenë që këta kanë fituar vetëm në bastionet e ish Partisë Komuniste. Kanë fituar në Emilia Romagna, pjesë e Bolonjës, kanë fituar në Toskan, Toskana e Rencit, kanë fituar çuditërisht në Milano. Milano është çudi që ka kuptuar. Po pse thua çuditërisht? Është çudi Milano sepse Milano, po votoj Milano po ose jo, atër, ka vërtetuar gjithmonë që kanë ndryshuar politikisht Italinë. Dakord. Ky kuptohet në disa fragmente. Milano është shkolluar, ka 10 universitete. Ka 10 milion banor. Ka pjesën më të rëndësishme të ekonomisë, ka ngrënë në bar gjysmën e Italisë. Kjo po shpjegohet me një po ta themi populli, nuk them populli i zgjuar sepse s'do të ul pjesën tjetër, por ka kuptuar diçka më shumë nga diferenca e njerëzve të tjerë. Bolonja është Bolonjë, është intelektuale. Ka universitetin më të vjetër në botë dhe janë njerëz që bëjnë diferencën në mënyrën e gjykimit. Tek këta komunikimi i Rencit ka vetë në zëmër. Në pjesën tjetër nuk është kuptuar. Në pjesën rrethinore, sidomos ku ka pas probleme me emigracionin. Kjo po, është ajo ka qenë e frikshme. Interesant. Por papunësia në vazhdim dhe në rritje është një nga goditjet e tjera përveç emigracionit. Dakor. U komentua shumë gjatë në provincën tonë fakti që zoti Trama i ikën një mik i ngushtë. Ti me donë se do të ketë ndryshimin politik në jashtë për italiane me ardhjen e një Renci tjetër në raport me Tiranën? Ja, unë mendoj këtë që politika e bashkimit evropian sot është në një kriz të thellë, në një kriz të thellë të brendshme. Para 6 vitesh kam pas fatin që kam bërë një master në Bruxelles, dhe këto gjëra që po ndodhin sot i kam ditur që në 2010. Okay. Fati im që kam kuptuar disa gjëra duke qenë brenda një institucion se si funksionon ai institucion. Italia dhe Europa sot kanë probleme të rëndësishme në komunikimin midis vet 27-s. Janë 27 komisioner që flasin nga më shumë se 10 minuta. 27 i shumëzosh për 10 bën 270 minuta. 270 minuta të mbaroj një mbledhje, ti dëgjosh njëri tjetrin dhe për të vendosur, nuk është kaq e lehtë. Janë 27 çelsa, da, që duhet të hapësh atë derë dhe 27 mendime për një problem. 85% e ligjeve sot të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian bëhen nga Brukseli. Autonomia dhe pavarësia institucionale e shteteve kombe nuk ekziston më. Dhe këto kanë sjellë probleme në koalicione, nuk merren më vendime politike. Për 20 e ca vitesh nuk vendoset më politikisht në shtetet kombë. Vendoset sipas mënyrës dhe sipas drafteve që sjellin ekspertët dhe specialistët e Bashkimit Evropian. Kështu që mendoj që kjo goditje që ka marrë Italia, por sigurisht po e mor Italia e merr dhe Europa. Qartë. Sepse pastaj vijnë zgjedhjet në Francë. Italia nuk do vendos fatet e Europës, por zgjedhjet në Francë vendosen fatet e Bashkimit Evropian. Një fitore Le Pen, që diskutohet nga opinionistët evropian, do ishte goditja përfundimtare e Bashkimit Evropian. Dhe janë dy variante, ekziston një ide e euros zona A dhe ekziston një ide e euros zona B e vendeve të mesdhehut. Në këtë pjesë futet edhe Italia për shkak të borxheve të larta që ka dhe për shkak të problemeve të veta strukturale. Okej. Okay. Do të citoj një paragraf të The Independent për një analizë shteruse sekondar, vetëm ajo di ta bëj. Shikoni se çfarë thotë. Ndarja mes POS dhe JOS ishte një ndarje zakonshme politike dhe sociale. Mbështetësit e JOS mobilizuan njerëz të majtë e të djathtë, populist dhe antipopulist, antar të elitës liberale dhe ata dhe në rrethana më pak të larta. Renzi nuk ishte një figurë e establishmentit. Në të kundërt, ai kërkota shiste fushatën e tij si një pjesë të një fushate për të përfshirë edhe interesat e tij. Apeli i tij për të reduktuar fuqinë e Senatit për të reduktuar kostot e politikanëve, për të shkurtuar numrin e deputetëve, janë të gjitha terma populiste.
po të vinë dependent në analizën e ditës së djeshme, të asaj çfarë ndodhi në referendumin e së dielës në Italinë fqinje, cila duket se nga ky moment do të hyjë në atë që quhet cikli politik i krimit të qeverisë së re, i konsultave me së partive politike, i kontakteve me presidentin Mattarella, i emrave të propozuar, apo jo, jemi brenda një, në kështu ndodhë gjithë. Po, është një cikl që ka një fillim, ka dhe një fund. Me sigurisht. Në këtë moment, po, është momentit i tratativave midis aktorve të mëdhenjë. A, dakor. Vetë fjalë për një futje në koalicion të gjithë partive kryesore, në qoftë se bie ky variant, vendi futet në zgjedhje të përgjithshme. Diskutohet nga marsi ose nga prilli të Presidenti i Republikës të lëtë datën e zgjedhjeve gjithmonë në qoftë se nuk krijohet një. Dakord. Qeveri, themi në thonjza teknike, po ta quajmë teknike. Po. Ja, na mbri një korrigjim. Unë ndaj këtë korrigjim të atij që po na ndjek. Është një sarkozist i thekur kjo që e shkruan. Shikoni sa thot. Le Pen i thot nuk ka asnjë shans të fitojë. Në rasin më të mirë ekstrem, do të merrte 25% në turin e dytë. E ndaj me ty. Le Pen, shiko. Sigurisht po bën një rrezik, po jo deri në vajtjen e tij. Nëse Italia po i korrigjon problemet strukturale, Franca ka gati 2 vjet që po bën një luftë të madhe me sindikatat. Problemet që Europa e ka ngritur Italisë prej 10 vitesh dhe Italia vash a vash po i korrigjon, Franca nuk i ka filluar akoma. Kështu që italiani thot maj dire maj, mos të vëmë bast për këtë gjë, si nuk vëmë bast për Encin. Po, kur thua, nuk është më koha e basteve, ke vënë re në Evropë. Po, i themi zotërisë që të presim ditën e votimit francezëve, dhe janë ata që gjykojnë dhe janë ata që një kombi madh, një kombi kulturore, një kombi që vendosë. Jam me ty në këtë përfundim tani. Për faktin se nuk kam më baste të fituar ose të sigurta. Qoftë në Evropë, qoftë në Amerikë, kush e mendon te Donald Trump në disa muaj më parë? Kush mund ta mendoj Le Pen, miku im Le Pen mundet të shkojë drejt Elizës. Po jetojmë në kohën e çuditërave. Ta nuk falenderoj fort për prezencën dhe për këtë analizë të ollësishme që juve i bët atyre. Asaj që çfarë tronditi të themi ditën e diel, Italinë e qetë, Italinë e Rencit, joja e madhe që vetë Renci nuk e priste. Ne stopojmë këtu, idhemi në një hapësirë publicitare dhe unë pres me padurim të më vi këtu një zonjush. Quhet ndryshe ylli në ngjitje i LSI-s. Kush mund të jetë? Qëndroni me mua, publicitet.